Furt i gëzuar është për kryeministri i Kosovës Albin Kurti për arritjen e Shqipërisë me qyke fundit të martën e 15 tetori zyrtarisht ka hapur kapitullin e parë të negociatave për ndarësim me Bashkimin Evropian. Nga 15 tetori, sipas Kurtit, Shqipëria ka filluar një kapitull të ri vendimtar në integrimin e saj në Bashkimin Evropian. I gëzojmë forca e arritjes së Shqipërisë, urime popullit dhe qeverisë shqiptare. U dëshiron rrugëtim pa pengesa e progres të bazuar në meritokraci dhe përmbushje të reformave, për të cilave së pari përfitojnë qytetarët e vendit, ka shkruar në platformën sociale Facebook. A i ndër tira ka potencuar si integrimi në BE si Kosova dhe ështu edhe Shqipëria ka qëllime të përbashkëta, jo vetëm si ca kanë arsime për edhe si vlerë e shoqërive tona demokratike, mirëqenie për qytetarët tanë dhe orientimi i dy shteteve tona. Nga ky rrugëtim që Shqipëria bën sot padyshim që do të përfitojë dhe Kosova jonë në mësime dhe provoja, me cilat i afrohemi edhe më shumë Shqipërisë e Bashkimit Evropian. Shqipëria për këtë arritje ka përgjigjur dhe presidentin e Kosovës, Gjosa Osmani, nëpërmjet një postimi në platformën sociale X. Hapja e kapitujve të antarësimin në BE sipas Osmanit dhe si o Shqipërin, një hamër prani të artë me e më të ndryqme dhe më të begat për gjithë qytetarët e saj.